Ky është Kristof Akshpil nga Austria. Në Shqipëri ka qenë dhe herë të tjera, por në Korçë për herë të parë. Si pjesa më e madhe të huajve, edhe Shpil ka vendosur të qëndrojë në Bujtin. We want to know the country. Ne duam të njohim vendin. Njerëzit ndaj dhe zgjodhëm një hotel të vogël, pasi këtu gjem një ambient shumë personal. Këtu çdo gjë është perfekte, shërbimi është shumë i mirë. Në një hotel të madh je vetëm një numër, ndërsa këtu çdo gjë për ne. Ne zgjodhëm këtë vend pasi është mal, ka histori të vjetër. Pazari i vjetër është i mrekullueshëm. Ne na pëlqen shumë. Të njëjtin mendim ndan dhe Fiori Gjoka, menaxhere një butine në Korçë, e cila thotë se të huajt i preferojnë shumë këto ambiente. Sidomos të huajt zgjidhin butinat, pasi ato janë të qeta, janë të vogla dhe gjithmonë turistët kërkojnë fokusin e stafit. Kërkojnë vëmendjen tonë. Kjo i bën ata që të zgjidhin një butinë dhe jo një hotel masiv. Qyteti Korçës së bashku me Dardhën dhe Voskopojën janë kthyer tashmë në destinacionet e preferuara turistike nga vizitorët, vendas dhe të huaj. Duke patur parasysh këtë qasje të viteve të fundit, banorët e Juglindjes janë drejtuar kryesisht drejt turizmit familjar. Ndaj edhe për këtë, një pjesë e mirë e tyre jo vetëm në Voskopojë Dardh, por prej një viti edhe në qytetin e Korçës, kanë kthyer banesat e tyre në Bujtina. Nëse një vit më parë në qytetin e Korçës, por dhe dy fshate të njohur turistik të Dardhës dhe Voskopojës, kishte 1700 vende akomodimi, në vitin 2018 janë 2100 vende akomodimi. Do themi se vetëm në pazarin e Korçës momentalisht janë diçka më shumë se 100 vende akomodimi. Kjo tregon se në juglinjet të vendit banorët dhe jo vetëm janë të interesuar për të shtuar numrin e bujtinave. E thënë ndryshe, korçarët por dhe dardharët dhe voskopojarët po kthejnë shtëpitë tyre në bujtinat turistike. Për të pritur kështu, jo vetëm turistët vendas, por dhe ato të huaj. Edhe për kryetarin e bashkisë, kthimi i banesave në bujtina jep më shumë zhvillim turizmit në Juglindje. Në qytetin tonë dhe në rrethina turistike të Korçës po bëhet e vështirë për të gjetur vend dhe për të gjetur hotel. Jo vetëm gjatë ditëve të festave tashmë, por dhe gjatë fundjavave dhe gjatë ditëve të javës, kjo ka sjellë edhe një interes më të madh të investitorëve për të investuar në turizëm. Vetëm gjatë vitit 2017 dhe 2018 janë ndërtuar 35 struktura akomoduese, pra hotele dhe bujtina, me një kapacitet prej 239 dhomash. Korça, me pazarin e vjetër si dhe shumë vlerat e tjera të trashëgimisë kulturore, po edhe fshatra turistik të Dardhës, Voskopojës, Vithkuqit e Bobështicës, frekuentohen në çdo stin të vitit.